Yo, what up, përshëndetje, ti kejtë me mërësi vendim e një video 3. Sët është video kejtë ndryshe, pse? Se këm bo gaming, edhe këni po në shtanë titull, winner chicken dinner. Këm du PUBG, dhe me thonë, ja këm njës me du PUBG në telefon, edhe po më pëllqenë në shumë që këtë, oh, i ka, pëse s'këm lu më herët? Para një vjetë u do në telefon, po këm këshyur në kompjuter dhe këm lu më herët PUBG në kompjuter kur pa do që atëherë. Po që e tash ja këm njës me du në telefon, edhe këshyur në qitë video, nuk e këm bo me 100 vetë me du, po me 30 vetë edhe këm bo winner chicken dinner, se këm bo shumë shpejt, edhe ishalla kam ju pëllqy që kjo video. Like nëse kam ju pëlqy, dislike nëse s'kam ju pëlqy, edhe follow në Instagram. Valjon, kërësë. Okej. Okay. Kështë në video, në shalla klonësëni, qa.